Gjykata e shkallës së parë në Shkodër ka vendosur masën e sigurisë arrest me burg pa afat për Gjovalin Shkambin pas deklaratat e tij kërcënuese ndaj gjyqtarëve. Shkambi kërcënoi publikisht do vritjen e gjyqtarëve të tjerë nëse nipi i tij Elvis Shkambi dënohet për vrasjen e gjyqtarit të apelit Astrid Kalaja. Prokuroria e Shkodrës e konsideroi deklaratën e Gjovalin Shkambit si një kërcënim drejt për drejt ndaj sistemit të drejtësisë dhe sigurisë publike duke kërkuar masën më të rëndë të sigurisë. Gjykata pranoi kërkesën duke lënë Shkambin në burg. Ndërkohë me heret ka pasur një deklaratë nga familja e Gjovalin Shkambit. Në deklaratën e shpërndarë për mediat thuhet: E nisim këtë mesazh duke shpërndarë ngushëllimet e sinqerta ndaj familjes së gjyqtarit të ndjer, shprehim keqardhje të thellë për gjithë situatën e krijuar pas deklaratave të babait ton. Kërkojmë publikisht ndjesë për fjalët e thëna prej tij, të cilat siç ka pranuar dhe vet, janë shprehur në një moment gjakndësie dhe tronditje të madhe, pavarësisht se drejtësia deri më tani nuk ka arritur ende të vendosë pikën përfundimtare mbi këtë çështje. Ne nuk duam në asnjë mënyrë të përdorim gjuhë urrëtie ndaj personave që ushtrojnë detyrën e tyre dhe respektojmë procesin ligjor që po zhvillohen. Jemi plotësisht e vetëdijshëm se kërcënimet nuk mund justifikohen në asnjë rrethan, por kërkojmë mirëkuptim për gjendjen e rënduar emocionale dhe psikologjike në të cilën ndodhi babai ynë në ato momente. Ne si familjar e kuptojmë plotësisht madhësinë dhe ndjeshmërinë e kësaj ngjarje, por kërkojmë me mirëkuptim që mediat të shmangin sa më shumë përfshirjen në jetën tonë familjare, pasi babai jonë është marrë në pyetje dhe është publikuar në momente jashtëzakonisht të vështira dhe në gjendje të rënduar psikologjike. Urojmë që drejtësia dhe qetësia të mbizotërojnë dhe Zoti të bëjë atë që është më e mira për të gjithë.